Përshëndetje shikues të nderuar të emisionit Diagnoz, ritakohemi së bashku këtu në dy CNN dhe sot kemi një temë shumë interesante, jo të trajtuar shpesh. Ne do ta diskutojmë edhe me mjekun të ftuar në studio, të cilin e prezantojmë më njëherë, është doktor Arian Shtylla, obstetër ginekolog. Doktor, faleminderit që keni pranuar ftesën. Faleminderit juve për ftesën. Do të flasim për teratomën, doktor. Unë di që nuk është trajtuar shumë, sepse është edhe e rrallë, apo jo? Çfarë është konkretisht teratoma? Në të vërtetë nuk është aq e rrallë, kohët e fundit me ndërgjegjësimin e grave në drejtim të kujdesit për shëndetin e tyre dhe është vërejtur më shpesh. Është vërejtur më shpesh sepse sot mundësia për të aksesuar për sistemin shëndetësor është më e madhe, ndërgjegjësimi. Kështu që kjo e afron mjeku me pacientin dhe kjo ka bërë që shumë sëmundje të arrijë në faza më të hershme. Dhe mjeku të shoh më shumë raste se përpara, duke arritur në diagnoza dhe të tilla të rralla që ju sapo that, me teratomat që janë tumore të rralla, por që ekzistojnë me njeriu që nga lindja, pra që në lindje, që në barkun e nënës, të formohet, sepse duke pasur parasysh formimin e qenies njerëzore, atë që quhet embriogeneza në gjuhën mjekësore, janë disa shtresa të organizmit tonë të cilat japin drejtim formimin të organeve dhe sisteme të ndryshme të trupit, duke filluar që nga lëkura e deri në brëndësi. Janë prirë këto qeliza të cilat janë të padiferencuara, pra janë qeliza që në gjuhën popullore burimore ose pluripotente në gjuhën mjekësore, pra që kanë mundësi të diferencojnë në inde të ndryshme të organizmit. Janë pikërisht këto qeliza që në jetën që në fillimin e jetës, në organ, pra që në barkun e nënës, pra ky fëmijë që do ketë një tumor të tillë, e ka këtë shans për ta formuar pra që në jetën brenda krimin e tij. Konkretisht preken burrat edhe grat apo ka një tendencë më shumë tek grat? Do thosha që tendencën më të madhe kanë tek grat. 3 me 1 është parë ky raport, pra në 3 gra dhe ka një burr i prekur. Dhe kjo është ka një shpesi logaritet në nivel botëror 1 në 40.000 lindje. Janë teratomat cilat mund të jenë të vogla, pa përfilshme, të cilat janë të vështirë për të diagnostikuar. Dhe në vetvete këto janë tumore që përmbajnë lloje të ndryshme indesh në brëndësi. Pra, një qelizë e cila në jetën brenda mitrore ka mundësi të diferencohet në tipe të ndryshme qelizash, këtë potencial, këtë mundësi e shpreh edhe në brenda tumorit. Pra, në vetvete teratomat janë, po t'i përkthejmë, vjen nga greqishtja e vjetër, teras, që do thotë monster, dhe oma është për të shoqëruar, do të thonë teratoma janë të ngjashme me monstrat, pra janë quhen dhe monstruozitete, pra këto janë teratoma për shkak të përmbajtjes që kanë, pra në brendësitë të tyre ti mund të gjesh të gjitha llojet e indeve që ka organizmi, që kemi filluar që nga indi nga kërcet, nga kockat, nga dhëmbët, flokët, qimet, brenda këtij tumori. Wow, dhe shndërrohen, doktor? Atëherë, në përgjithësi këto lloj tumoresh ndahen beninje dhe malinje, ose më mirë themi teratomat të pjekura, ku janë teratomat beninje dhe jo të pjekura, pra teratomat që kanë mundësi kancerogjene, pra janë malinje dhe kanë mundësi, do më thënë, agresiviteti më të madhë. Kështu që me pasta gjatë ekzaminimeve, këto mund të diferencojnë nëse janë beninje të mira ose malinje, mashkull apo femër, si që njëf populli, por në përgjithësi për fatin tonë të mirë të janë beninje në masë më të madhe. Tek meshkujt teratomat mund të hasen tek testet, tek kokrat e meshkujve dhe këto nëse shfaqen domethënë në moshë të re kanë një agresivitet më të madh, pra ke meshkujt fatkeqësisht kemi një tendencë për të qenë malinje. Tek femrat, tek vezorët ndryshon kjo. Nëse do ato të shfaqen para pubertetit kanë një potencial, një mundësi të madhe agresiviteti, pra malinje, dhe nëse shfaqen pas pubertetit të janë më të mira, themi, beninje. Dhe pastaj vijohet kontrollet e të tjera. Por të qëndrojmë pak tek forma se si ato shfaqen, thatë pak më parë, dhëmb, flok, cilat janë të tjerat në brendësi, pra teratoma, çfarë? Pra, në brëndësi të këtyre strukturave, të këtyre tumoreve, sepse këto konsiderohen si tumore, pastaj me njëra apo të këqin janë rrugës për të diferencuar, mund të kemi të gjitha llojet e indit që ka organizmi. Duke qenë se këto janë qeliza,
në nivelin primar, pra qeliza që cilat do formojnë qelizat e tjera, këto qeliza e kanë mundësi të transformohen si në drejtim të një kërci, si në drejtim të një kocke, si në drejtim të një indit muskulor, të lëkurës, me qimet, të dhëmbëve. Pra, në brënda këti tumori mund të gjejmë të gjitha këto indet dhe mund të themi, do më thëmë, që është një si struktur e formimit të njerit, pra tenton të njaj me embryogenezën, po sigurisht të është një embryogenez e të shregulluar. Pra ndaj quhet, shpesher, këto loj tumores janë quajtur dhe fetus in fetus, që do të thot, po? Ky fëmi që po lind, ka qenë shoqëruar me një binjak tjetër, dhe ky binjak, jo i regullt, është zhvilluar bashk me binjakun e regullt. Pra, teratomat, mendohet, shpesher, janë një fëmi i dytë i zhvilluar gabimisht, në mënyrë më të jo të regullt, dhe mund të ketë një shtyllë kurrizore, disa organe, dhe mund të ketë dhe një zemër jo të regullt, kuptohet, pa kokë, pra janë monstra që zhvillohen brënda një individi të regullt. Dhe shpesh janë quajtur si fetus in fetus, pra një fëmi brënda një fëmi e tjetër. Shumë e çuditshme, doktor. Për të vijuar me pyetjet e tjera është se si shfaqen problemet në lidhje me teratomen? Cilat janë simptomat nëse mund të ketë probleme dhe nëse jo, si duhet të kuptojnë pacientët? Fatkesisht, dhe thosha që origjina pse shkaktohen këto tumore ende është në shqyrtime, si pra koma nuk është një thuash një rrugë e mundshme se pse lindin këto tumore. Dihet deri diku që 9 deri në 10% të këtyre tumoreve kanë një faktor gjenetik, pra vinë në familje që kanë krijuar këtë, motra, një motë që ka një teratomë mund të ketë motra tjetër, ose e shprehur pastaj në brezat pasardhëse. Gjithsesi dhe kjo është shqyrtime e sipër, pra akoma nuk është konkluduar se sa i rëndësishëm, sa i fortë është faktori gjenetik, por gjithmonë faktori gjenetik është një diçka që ka lidhje në shprehjen e smundjeve edhe në këtë drejtim. Kështu që ju më pyetët se çfarë shenja shka. Pa. Është shumë e larmishme tabloja klinike ose shfaqje e këtyre. Mund të kemi raste pa shenje fare, të cilat zbulojnë rastësisht gjatë një ekzaminimi ekografik, gjatë një vizite tek mjeku. Mund të kemi dhimbje të lehta të barkut, mund të kemi fryrje të barkut të pakuptueshme. Tek meshkujt shpesh kjo gjë mund të konstatohet në përmjet prekjes, vetë prekjes, pra një mase, një konsistencët fort në brëndësit të testit. Mund tjetë pa dhimbje dhe kjo prekje e testeve. Mund tjetë shfaqe një mase në kërbishtë, sepse duhet themi që format e shfaqe së këtyre tumoreve janë shfaqe në kërbishtë, pra në pjesën e fundit të shtyllës kurrizore, mund shfaqen tek bezoret e femrës, mund shfaqen edhe tek testet, kokrat e meshkujve. Por ka forma dhe të ralla që kanë të bëjnë me trurin, prekën e trurit, dhe shpesh herë këto lloj tumor shoqërohen edhe me disa defekte të lindura, të cilat mund të jenë të aparatit kardiovaskular, pra të zemrës, mund të kemi defekte në sistemin nervor, pra në tubin neural, mund të kemi spina bifida, pra mund të shoqërohen edhe me defekte në organet e tjera. Kështu që tabloja e shfaqjes është komplekse, që nga pa shenja klinike tek shenjat e lehta dhe pastaj ato që janë më të shpeshta, dhimbjet e forta, sepse këto tumore shpeshherë përdridhen dhe japin dhimbje të forta, mund të plasin në bark dhe të japin dhimbje të forta dhe këto që pastaj i çon njerëzit tek urgjenca dhe gjatë ekzaminimit zbulojnë që kanë këto lloj tumore. Nëse plas, është e rrezikshme? Nëse plas, është e rrezikshme sepse shkakton dhimbje dhe me gjithë komplikacionet e dhimbjeve. Por, në drejtim të jetës nuk ka rrezik, sigurisht, nëse trajtohet në kohën e dur. Problemi i plasjes, po thashë që këto duke plasur dhe duke shkaktuar një reakcion lokal, mund të përsëriten, pra në qofse dhe kur bëhet një pastrim, mund të kemi tumore të tjera, pra të rishfaqet tumore, sepse mund të mbillet, themi, në organet e afërta, pra në qofse arritet kjo gjë, dhe zakonisht gjatë heqjes të tyre, ne kujdesemi që kur hiqen, të mund të hiqet komplet pa u plasur në mënyrë që të mos kemi rrezikun e mbjelljes së mëtejshme, të vazhdimit mëtejshëm të këtyre teratomave në bark.
në cilën pjesë të trupit është më rrezikshme, doktor, sepse u treguat pra edhe tek meshkujt, edhe tek femrat, pra në qafë, në tru, në pjesë të ndryshme. Ku mund të jetë më rrezikshme? Mund të jetë ndonjë faktor? Rrezikshmëria ka të bëjë me strukturat që ajo prek. Sigurisht në tru pastaj mund të jetë më të rrezikshme sepse strukturat e trurit janë shumë të ndjeshme, shumë le të themi komplekse dhe ndërhyrjet aty mund të jenë me komplikacione, kështu që e bëjnë më të rrezikshëm në drejtim të jetës. Ndërsa pastaj në pjesën e vezoreve, në pjesën e testeve, duke tu gjykohet pastaj agresiviteti i lloj sëmundje nëse ka një transformim malign të kësaj të këtij tumori, atëherë flasim për një rrezikshmëri më të madhe sepse përhapja e tumorit nëpërmjet rrugëve të gjakut ose rrugës së limfës e bën të mundur që ky tumor të shpërndahet dhe të shkojë në organe të tjera dhe sigurisht pastaj përveç kirurgjisë heqjes së këtyre tumorëve problemi është edhe trajtimi me kemioterapi më tutje. Pra e komplikon një çik situatën, kështu që gjithmonë është ajo prandaj kapja sa më hershme këtyre tumorëve do të bëjë të mundur që këto të mbahen në kontroll dhe në momentin që nëpërmjet ekzaminimeve të ndryshme si dhe laboratorike, sepse sot kemi mundësi edhe nëpërmjet ekzaminimeve të laboratorit për nëpërmjet analizave të arrim në një konkluzion që është benigne apo malinje, ashtu si kundër edhe ekzaminimeve radiologjike, rezonanca magnetike, skaneri, ekografia më përpara. Kemi dalë tek ekzaminimet tash. Po, arrin të ta kapin sa më herët dhe themi ta menaxhojmë sa më mirë këtë lloj sëmundje. Në cilën moshë mund të jetë, po themi, më e thjeshtë për ta diagnostikuar? Sigurisht moshat, le të themi, pas pubertetit, kur kanë filluar dhe shenjat seksuale të sekondare, kur le të themi individi shkon më rregullisht tek mjeku dhe përballet, atëherë ekzaminimet e bëjnë të mundur që ta kapin këtë, sepse thash këto teratoma shpesh lindin me fëmijën, pra janë të formuara që në barkun e nënës. Aq sa disa teratoma të tilla si teratomat e pjesës fundore të shtyllës kurrizore janë aq të mëdha, aq monstruoze sa që shpeshherë pengojnë dhe lindjen e fëmijës dhe detyrohemi që fëmia të lindë me operacion për shkak madhësisë së kësaj teratome, sigurisht to më një herë mbas lindjes operohen. Është e dukshme, po them. Operohen nga neurokirurgu, mund të kenë probleme në ecje, probleme në kontrollin e këmbëve, nëse kanë prekur pjesën e nervave që i nervojnë pjesët e gjymtyrë, domethënë gjymtyrët e poshtme. Pjesa pastaj ka të bëjë me vajzat, nëse ato do jenë të prekura njëra vezore, heqja e kësaj do të cënoj deri diku fertilitetin, pra pjesë shmërinë e kësaj, sigurisht vezoria tjetër ka mundësit shumë të mira për të arritur të kemi ovulacionet dhe ciklet e nevojshme për çdo femër. Tek meshkët, sigurisht prekja e këtyre organeve, le të themi, do kompromenton të aty riprodhimin, sepse janë pjesa testet, si që dimë është pjesa ku prodhojnë qelizat mashkullore, seksuale, ato që do të riprodhojnë, dhe është pjesa që nëse kjo preket, sepse këto qeliza pluripotente, burimore që thash, janë qeliza që kanë bëjnë me prodhimin e gonadeve, ose qelizave që do të riprodhojnë, qoftë tek meshkujt, që janë qelizat spermatozoide, qoftë femra që janë ovocitet. Pra janë këto lloj grupe qelizash që preken dhe japin këto lloj tumoresh. Dhe duke prekur këto lloj qelizash, kemi problem pasaj me fertilitetin tek meshkujt, ashtu dhe tek femrat. Kështu që nëse do preket dhe do hiqet organi, do cënohet disi fertiliteti. Nëse do hiqen të dy pastaj, sigurisht edhe fertiliteti do jetë i pamundur. I pamundur, sigurisht. Doktor, do të kemi një hapësirë publicitare, do të rikthehemi sërish në studio së bashku. Vionit në ndiqni. Jemi rikthyer sërish në studion e emisionit Diagnoz, këtu në CNN, kemi të ftuar në studion ton doktor Arian Shtyllën, obstetër ginekolog dhe po flasim për teratomën. Doktor, deri sa mund të shkojë madhësia e teratomës? Teratomat mund të shkojnë deri, domethënë nga 2 cm, 1-2 cm deri në 5 cm, dhe 5 cm është ai kufiri kur teratomat dallohen dhe duhet trajtohen normalisht mbi 4-5 cm do duhet të trajtohen patjetër sepse në brendsinë e tyre ne nuk e dim se si janë këto qeliza, kanë marrë një drejtim të mirë apo të keq, kështu që gjithmonë rekomendohet që mbi 4 cm, 5 cm të hiqen. Teratomat më të vogla, nëse nuk paraqesin probleme dhe le të themi nuk duam të cënojmë fertilitetin ose jetën e përditshme, atëherë mund të mbahen në kontroll me analiza dhe me ekzaminime dhe të ndiqen rregullisht për të parë nëse duhen hequr apo duhen
Supozojmë një paciente cila nuk ka patur simptome, nuk ka patur shqetësime, nuk e di se ka një teratom dhe bën një eko të thjesht. Është e mundur të diagnostikohë që është teratom, doktor? Sigurisht nëse ekzamini do jeti kujdeshëm, përqëndrohemi do më thënë pamjen të dy vezoreve dhe sigurisht kjo është çelësi suksesit që çdo ekografi, çdo ekzaminim që bëhet të identifikohen të dy vezore dhe nëse kjo vezore shifet diçka e çuditshme, pra nuk ka të karakteristikat e veta strukturore, atëherë duhet dyshuar dhe duhet sigurisht gold standardi, domethënë i ekzaminimit të këtyre strukturave është rezonanca magnetike ose skaneri, sepse të dyja domethënë bashk mund ta diagnostikojnë më së miri, sepse këto janë struktura që e përthithin dhe themi rrezet rëntgen, që ka skaneri ose fushat magnetike të rezonancës, e cila është më e ulësishme, arrin të ta ekzaminojnë më së miri këtë. Por duhet që mjeku të ta kap që në ekzaminin ekografik dhe pastaj ta rekomandoj për këtë ekzaminin më teshme, së bashku dhe pastaj me ekzaminin laboratorike. Pra mund të ketë një dyshim fillestar dhe po kjo është piknisja, kjo është piknisja në një individ i cili nuk ka fare ankesa. Se në një individ që ka ankesa që ankon për dhimbje të lehta ose të rënda pastaj gjithmonë është një dyshim, e cili fillimisht është një kist, një strukturë kistike me përmbajtje brenda i themin e solide dhe ujë që jam mund të dyja dhe dyshimi pastaj për këto struktura kur japin dhimbje se ka filluar përdredhje e cila jep dhimbje të forta. Doktor, a mund të ndikojë në gjendjen hormonale teratoma? Sigurisht teratoma duke qenë se zanafillën e kanë nga qelizat të cilat janë të rëndësishme në riprodhim dhe këto janë qelizat të cilat ndikojnë në prodhimin hormonal, mund të kemi edhe luhatje të hormone, sidomos tek teratomat e kokrave të meshkujve, të cilat janë përgjeset të prodhimit testosteronit. Në këtë rast e kemi një sasi të lartë të testosteronit në qarkullim, kështu që edhe tek femrat mendohet që këto mund të kenë luhatje në prodhimin e hormoneve dhe në ndikimin që ato i bëjnë qendrës tonë hipofizës, që është një qendër e cila prodhon hormone stimuluese. Por në përgjithësi këto janë hormone të cilat kanë një ndikim tek disa markus që i quajmë ne, hormone markuese, të cilat rriten në rast prezencës tyre. Pra kur ato janë pranishme në organizëm, këto hormone luhaten dhe janë pikërisht në çelësi i zbulimit. Pra nëpërmjet matjes së këtyre niveleve ne arrim të shikojmë që ky vërtet është ky lloj tumori. Doktor, njëkohësisht do doja të dija nëse teratoma nuk trajtohet, cilat mund të jenë komplikacionet? Nëse ajo nuk trajtohet, kjo grua është e prirur që gjatë jetës së saj të ketë probleme me dhimbjet, pra ajo duke u rritur të ketë një peshë dhe duke pasur një lloj peshe të përdridhet dhe të jap dhimbje të forta, pra ta çojnë në urgjencë në çdo orë të ditës ose të natës. Mund të plasin dhe kjo është një nga shkaktarët e dhimbjeve të forta në fund barkut, e cila pastaj bën përhapjen e mundshme të smundjes në bark dhe ripërsëritje nëse do operohet për herën e parë mund të shfaqet të ripërsëritet prapë smundja në vezoren tjetër ose në një organ tjetër që rritet. Dhe nëse pastaj ato kanë një tendencë malinje, atëherë këto mund të përhapen dhe të bëhen vërtet kërcënuese për jetën, sepse mund të përfshin dhe organet tjera dhe të quhen pastaj smundje metastazuese. Morëm anën më negative, po themi, atë të mos trajtimit, mos ndjekjes. Tani, ajo që ne dëshirojmë të dim cila është metoda më e mirë, më sakt për trajtimin e teratomës. Në përgjithësi me teratomat, mjekësia është pak agresive, sepse janë tumore të cilat duke mos pasur në një funksion të mirë, themi, nuk është se kësi edhe një përfitim bajtje, tyre kështë gjithmonë, ne jemi agresiv, do të thotë që i heqim, pra kirurgia është trajtimi i parë i tyre. Dhe duke i hequr jemi të sigurt që e kemi larguar tumorin dhe sigurisht ekzaminimi më tejshëm pastaj ose biopsia që ne bëjmë kësaj na siguron nëse ka qenë një strukturë benigne apo malinje, pra e qetësojmë pacientin për të ardhmen që nuk ka rreziqe apo rreziqet janë sipas llojit të tumorit. Doktor, sigurisht që ju thatë heqja duhet ketë një kujdes të veçantë, që mos të përsëritet. Presupozojmë që është bërë ashtu siç duhet, por a mund të ketë raste që edhe është përsëritur nëse gjithmonë është bërë në
formën e rregullt, protokolli është respektuar në heqjen e teratomës, ka patur raste të përsëritura? Ka pasur raste, megjithëse domethënë heqja është bërë në mënyrë më perfekte të mundshëm, por ka një përqindje të ulët të individëve të cilët mund të përsëritet sëmundja, por janë shumë pak. Në përgjithësi heqja e tyre siguron një trajtim të mirë, pra ne jemi optimist që me heqjen e këtij tumori le themi është dukur sëmundja, në raste shumë të ralla, dhe kjo kërkon pastaj ndjekje të rregullta, mbas heqjes tumori sigurisht individi ftohet që të ndiqet në mënyrë të rregullt tek mjeku. Në çdo lloj ekzaminimi që bën ekografik ose me ekzaminime. Por do të thosha këtë që kemi pasur edhe raste të grave në moshë të avancuar drejt menopauzës, të cilët kanë pasur këtë lloj tumore të pazhvilluara, megjithëse kishin bërë lindje. Dhe këtu dua të them që edhe tek pjesa e lindjes, nëse janë tumore të mëdha, sigurisht ka një ndikim negativ tek pjesa e lindjes, pa. Ose nëse janë tumore të vogla, ato zbulohen rastësisht gjatë lindjes, qoftë këto lindje bëhen me operative, me operacion, atëherë zbulohen rastësisht. Dhe mundet ndonjëherë të bashkëtojnë edhe me shtazanin. Por tumorët i kemi pasur edhe në moshën e menopauzës, janë zbuluar rastësisht. Dhe ecuria e tyre ka qenë të themi e heshtur pa ndonjë simptom, dhe janë zbuluar rastësisht në një ekzaminim rastësor që themi këta lloj grash nuk i kanë bërë ekzaminimet ashtu siç duhet ose nuk ka arritur të depistohen të kapen këto lloj tumoresh. Por si të thuash, këto janë rastet fatlume, rastet e mira, por themi duhet të jemi shumë të kujdesshëm në ekzaminimin e meshkujve, sepse meshkujt është problemi kryesor duke mos pasur një mjek, le të themi, në drejtim të organeve riproduese, themi, është midis kirurgut, midis urologut, midis andrologut, pra janë tre mjek të cilët futen lojë dhe ndonjëherë meshkujt nuk e din ku duhet të shkojnë tamam, ku duhet i bëjnë domethënë vizitat e tyre, nëse ke femrat është më orientuar, është direkt ginekologu i cili është ai përgjegjës për ekzaminime dhe për identifikime e këtyre strukturave. Themi që një drejtim të vetë ekzaminimit, vetë ekzaminimi është një metodë e mirë, orientuese, që të ndihmon pastaj për të zbuluar këto probleme. Doktor, një grua që mund të ketë teratomën, nuk e ka ditur më parë, mund të jetë shtatzën. I rrezikon shtatzënin? Në përgjithësi, nëse ka arritur të ngelet shtatzën dhe tumori është i vogël, nuk kemi pasur probleme, por sigurisht nëse tumori është i madh, këto mund të kenë probleme gjatë shtatzënisë, sepse kjo mas mund të themi, mund të plasi gjatë shtatzënisë dhe mund të bëjë të nevojshme ndërhyrjen kirurgjikale, që ndërhyrje pastaj ka dhe ato pasojat e veta, komplikacionet e veta, ndërtim shtatzënisë, anestezia, pjesa e ilaçeve që përdoren. Nëse pastaj çdo gjë nuk gjatë shtazanisë nuk kemi pasur nevojë për të bërë ndërhyrje dhe le të themi tumori nuk ka qenë është plasur ose nuk është përdredhur, pra të bërë torsionin rreth vetes, atëherë shtazania mund të shkojë mirë deri në fund dhe nëse ajo le të themi komplikohet në thonjza me një ndërhyrje kirurgjikale, shpeshherë këto teratoma vijnë re nga mjeku gjatë ndërhyrjes dhe mund të hiqen gjatë ndërhyrjes. Hiqen njëkohësisht, pra lind fëmia dhe më pas vijon operacioni, mund të hiqet edhe teratoma. Në 90% rasteve, po. Doktor, çfarë i këshilloni pacientëve për të parandaluar jo vetëm teratomën, por çfarë do lloj problematike, sa herë duhet të paraqiten tek mjeku, obstetër, ginekolog për të parandaluar çfarë do lloj shqetësimi? Për shumë për smundjet malinje, themi, e mira është që gratë nga mosha 35 vjeç deri në 55 vjeç të paktën të ekzaminohen çdo vit tek mjeku, qoftë mjeku familjes apo mjeku ginekolog. Pra çdo vit të kenë mundësi të kenë kontakt ose të bëjnë analizat e përgjithshme të gjakut, rekomandohet. Pastaj para kësaj moshe, le të themi, është mirë që të shkojmë tek mjeku të paktën një herë në 2 vjet, të ndjekim gjithë programin e vaksinimit në mënyrë detajuar. Për femrat sot është shtuar edhe vaksina e HPV-s, e cila bëhet moshë më të herë, duke filluar nga mosha 9 vjeç, rekomandohet, është mirë të bëhet, pra 9-11 vjeç, dhe pastaj mund të bëhet në çdo moshë nëse ajo nuk është ka rënë kontakt me këto viruse. Pra si thua, ndjekja e programit vaksinimit, kontaktet e shpeshta me mjekët, se themi, moshat e reja pak më të rralla, por moshat mbi 35 vjeç, pastaj të rregullta çdo vit. Deri në moshën 55 vjeç ku mundësia e shfaqjes tumoreve është më e madhe, do ta ultet le të themi trajtimin spitalor të këtyre sëmundjeve, sepse gjërat do kapeshin më herët dhe nuk do
kishim, le të themi, njerëz që shkonin drejt spitale dhe të rinin me ditë qëndrime, por tretimet do ishin të shkurtra dhe rezultative. Absolutisht, do gëzonin shëndet të mirë, parandalojnë pastaj problematika më të mëdha. Ishte shumë kënaqësi që ju kishe në studio, doktor, kemi marrë përgjigje nga shumë pyetje, dhe teratoma në vetvete ishte vërtet një pikpyetje e madhe për të trajtuar, me qënë se më përpara nuk e kemi diskutuar në studio në emisioni Diagnozë. Ishte kënaqësi që ju kishe në studio. Më faleminderit për ftesën, kënaqësi dhe për mua. Faleminderit dhe suksese në punën tuaj. Shikues të nderuar, kemi arritur në fund të emisionit Diagnozë për këtë të shtunë. Do të ritakohemi sërish në orën 18:15 të shtunën e ardhshme këtu në Adysjenen. Bashkë miropafshim.